Pas më shumë se një viti e gjysmë qeverisje të pazakont dhe nën tensione të vazhdueshme, kapitulli i kryetarëve shqiptar në 4 komunat veriore u mbyll zyrtarisht këtë të premte. Teksa Milan Radojević e Dragisha Milović nga lista serbe bën betimin në Mitrovicë Severiut e Zveçan, paraardhësit e tyre Izmir Zeqiri dhe Ilir Peci zbardhin sfidat e ushtrimit të detyrës nën presionin e strukturave ilegale. Për ta periudha nga prilli i vitit 2023 nuk ishte thjesht administrim, por një betejë e hapur me grupe që sfiduan sovranitetin shtetëror përmes dhunës. Më e madhe ka qenë ai kundërshtimi i jashtëm që sulmuan, domethënë grupet kriminale organizuan aq protestat e fuqishme sa që sulmojshin organet e rendit, na pengojshin administratën, sulmojshin organet e KFOR-it dhe gjithçka. Ishte ajo sfidë e madhe, do të thotë që krijojshin pasiguritë të qytetarët, por natyrisht edhe të personeli, dhe ajo ishte fillimi, do të thotë, i sfidave të mëdha, sepse në gjendje të tilla është vështirë të normalizohet, do të thotë të funksionojë diçka normal. Por te pas sigurisë fizike që kulmoi me sulmin terrorist në Banjsk dhe së fundmi në kanalin e Iber Lepencit, presioni institucional ka vazhduar deri në minutat e fundit të dorëzimit të detyrës. Në Zveçan Ilir Peci, i cili refuzoi dorëheqjen përballë kërcënimeve të vazhdueshme, zbulon se takimi tranzitor me pasardhësin e tij serb Dragisha Milović nuk ishte thjesht procedural. Në javën e kaluar kemi pas një takim mirë, po nuk ka qenë një frymë shumë e mirë, do thotë ka qenë këtu në zyrën time. Spari ka kërkuar jashtë objektit, nuk më pranu më takua, këtu jemi takuar mirë, po nuk ka qenë një frymë shumë e mirë, kanë disa provokime i ka pas. Me betimin e kryetarëve të rinj, procesi i ndrrimit të pushtetit është përmbyllur proceduralisht, por sfidat mbetën ende të hapura. Për te ndrrimit të emrave në zyra, testi i vërtet për stabilitetin e komunave veriore do jetë betejë me zbatimin të ligjit dhe agjendave të diktuara nga Beogradi.